Fadil Halili, nën kryetar dhe Xhevat Sallahu, antari i Komisionit Komunal për emërtimin e rrugëve dhe sheshëve të qytetit, kanë vërtetëditur sot se janë në fazën e fundit të përmbytjes së emërtimit të afro 300 rrugëve të reja të komunës. Shumica prej tyre në zonën rurale, madje kanë thënë se kanë pasur shumë kërkesa dhe se deri në vjeshtë ky proces pritet të përfundojë. Dhe ne për atë momenti jemi fokusuar që të zgjidhim çështjen e rrugëve, emërtimin e rrugëve të reja. Dikon gjatë kësaj periude kemi pasë mbi 100 kërkesa, që kanë qenë kërkesa të vitit 2017 e këndej. Mirë po pasi që e keshme atributin e mërtimit të rrugëve të reja, ne si komision kemi vlerësua dhe rrath mbi 200 landë që kanë qenë nga komisioni kalumë i shqyrtimit ankesave, të cilat kanë qenë për emërtimit të rrugëve. Për asyë se kemi konsiderus që trajtimi këtu në kërkesa nga komisioni adekuat, për emërtim të rrugët dhe tjetë ma adekuat edhe ma i firën, kështë ma i në regullë. Kështë që gjatë kësoj periude, dhe vonë ne kemi shqërtu dikon nbi 300 kërkesa, 200 e diçka nga e komisionet të kaluara që kanë qenë, dhe 100 që kanë qenë kësoj periude. Edhe nga këto nbi 300 kërkesa, dikon 309 janë, kemi arrit të bojmë emërtimin e 272 rrugëve të reja. Dhe këto emërtime, neve që dje kemi përgatit komplet, edhe ja kemi dërzu, nuk ja kemi dërzu antit, për nesër të të dërzujnë kërësus rrugëvantit, për asy së ato janë të gatshme. Bëhet e ditur se këtë proces e ka ndihmuar edhe një ekspert i Gizit Gjerman, bazuar në të dhënat e komisionit, derse ka pasur disa probleme që janë lidhur me aspektet ligjore dhe teknike. Në komunën e Ferizajt, besohet se janë diku mbi 1000 rrugë. Realisht kemi shumë rrugë që janë jashtë ligjit, edhe rrugë që janë emërtuar më herët, nuk janë bos ligjit lëzëra 4 natën e, do në 2007, që është ligji i sistemit adresa. Dhe në këtë drejtëm, i kemi adresu me tabela gjitha rrugë që janë jo ligjore, gjitha rrugë që kanë probleme, gjitha rrugë që janë me kod dy feshta, dhe realisht, ne si komision nuk kemi pas mundësi që t'i trajtojmë ato, për asyë se nuk kemi kompetencë. Aje që ne kemi kërku që Kuvendi Komunal ta marrë një vendim shtesë që përveç miratimit të në rrugëve që janë trajtu, t'i shtej komisionit mundësin e të drejtës e harmonizimit të aty në rrugëve që janë kundështë me ligjin, që kanë probleme teknike dhe gjitha këto edhe njëherë mirë të më përmbyllët që është e amërtimit të rrugëve. Do të teksojmë edhe këto që punën mjaft e ka letësu edhe puna komisionit të shqyrtimit të ankesa që kemi bo në dikon gjatë periudës 2016-2017, ku gjatë asaj periudë ne si komision që eshëm, unë kam qenë edhe në atë komision i vetëm jam që kam qenë atërë dhe jam tash, ku i kemi trajtuar edhe 500 ankesa, dhe nga ato ankesa ne kemi pas bërë zgjidhjen e dikon rrëth 420 landëve pozitive, kurse të tjera dikon 70 kanë qenë të refuzume, për asu se nuk i kanë pas plëcu kriteret dhe kërkesat. Dhe tash, në këto që kemi ndërzu kryesusës, që prit të jatërëzim nesër, që kemi kry, dhe më thonë, i kemi bo dikon 4 tabela. Një është tabela e mërtimeve të reja, një është tabela që ka probleme me ligjin, një tabela është e mërtime që janë miratu marët, për nuk ka qenë bos ligjit për step të adresave, edhe tabela e fundit në rrugët që janë shqyrtu nga komisioni kalumë, ne këtë kemi paracit si aneks. Bëhet e ditur se punën e komisionit e ka përcjellur një konstruktivitet i mirë. Edhe unë jam i bindur që nëse Kuvendi Komunal do të na jap një mundësi edhe 2 deri 3 muaj maksimumi, këtij komisioni tash që jemi të kompletuar, edhe me ekspertin, edhe vetëm të kompletuar edhe me kompetenca shtesë që të kemë drejt harmonizimin edhe rregullimin e tyre sipas ligjit, për shtatjen ligj, unë besoj që vërtet dhe të bëndë një sistem unik i adresave. Kemë qenë shumë unik, me ardhen edhe të ekspertit, ka shku puna shumë borë, dhe zveç kemë pas një punë të shumë gjeshur, që i nga mënunë gjitha mënyrat edhe me kalu sa so ma mirë dhe me shku në bost ligjit. Kështu që kërkesat janë bon
kërkesat të cilat na kanë ardhur, nuk kena marrë vetëm me emërtimin e rrugëve, dhe përthome me kërkesat për emërtimin e rrugëve, po ka posë që kërkesat për edhe për reemërtim, ku kanë ardhur qytetarët, vazhdimisht na kanë hynë zyre, po edhe ata i kem drejtu, i kem do ato lëndë veç, që në qëpë se i përnë kompetencët prej kuvendit, që ti harmonizojmë të na prapë edhe këtu ankesat e tjera ti regulojmë. Pre pastuthës këtë proces e kanë përcjellur probleme, por që përmbyllja e tij do ta ketë ndikimin në çështjen më të lehtë dhe identifikimin e rrugëve të shesheve të qytetit.